Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama u ka dhënë garanci fermerëve të rrethit Devoll dhe komunës Pojan të rrethit Korçës se në qeverisjen socialiste nuk do të ketë prodhime që do të kalben se nuk do të dalin dot në treg, ndërsa ai vetë si kryeministri i ardhshëm do të jetë mbështetësi më i flak dhe i vendosur i çdo shqiptari që jeton në tokën. Gjatë takimeve për prezantimin e programit për një rilindje shqiptare që ka zhvilluar në këto biqendra, Krye Socialisti shoqëroi nga deputetët Pandeli Majko e Bashkim Fino, si dhe antari kryesisë Partisë Socialiste Niko Peleshi. Plani fiskal i socialistëve përmban heqjen e aksizës së naftës, heqjen e taksës së qarkullimit të naftës apo heqjen e TVSH-së së makinerive bujqësore pa asnjë kufizim në vlerë, si dhe pesfishimin e financimit publik për rilindjen në fshatit. Në programin e Partisë Socialiste është parashikuar ndërtimi i sistemit të vaditjes dhe të kullimit në të gjithë vendin me një kosto financiare të përllogaritur në vlerën e 160 milion dollarëve. Për ne rilindja fillon nga toka, nga puna me tokën dhe nga një politikë që të nxisë prodhimin e tokës tonë. Dhe për të krijuar kushte që faj prodhimit në fshat edhe qytetit mund të shjetë pa qënë i detyruar të shtrijet zvarë në për ato libra dhe borgjeve në përtyqane dhe pa u dridhur kur shikon në një tezë produkte që janë aqë të shtrejnë sa nuk blinë do. Ne do t'i japim jetë një qeverie socialiste. Unë personalisht, si drejtuesi i asaj qeverie, do t'i jem mbështetësi më i flak dhe mbrojtësi më i vendosur i çdo shqiptari që jeton në tokë. Dhe ju jam fjalën që nuk do ketë prodhime që do kalben se nuk dalin dot në treg. Por personalisht do jem pranë jush për të bërë çmos që çdo kilogram prodhim të dalë në treg. Për të siguruar gjithë rrugët që nxjerrin prodhimin në treg dhe për të siguruar që nga prodhimi ju të fitoni atë që ju takon dhe këta të rinjtë të fillojnë të kuptojnë se nga toka e stërgjyshërve mund të nxirret mirëqenia. Për kreun e Partisë Socialiste, fushata për zgjedhjet e 23 qershorit është një betejë e rëndësishme që kërkon impenjimin e të gjithëve. Kjo është një betejë shumë e madhe për të dalë nga kushtet e mbjetesës. Dhe prandaj këtë betejë do ta bëjmë çdo ditë. Puna kryesore është ajo që bëhet derë nder, shtëpi me shtëpi për të nxjerrë çdo vot nga shtëpia për një rilindje shqiptare. Ju falenderoj.